Duke i uruar një ditë mbarë, mësuesja e sotë ju rikujton që ky do të jetë mësimi i fundit për këtë vit shkollor dhe në lëndën e gjuhës ne kemi një tekst për teatr. Ne mësuam se ç'ishte teatri. Mësuam edhe kush ishin aktorët dhe të gjithë artistët që merrnin pjesë për të realizuar një pjesë teatrore. Sot do të mundohemi që ta krijojmë vetë një skenar të një teatri. Së pari, mësuesja do t'ju lexoj tekstin, i cili është shkruar dhe më pas do të punojmë ushtrimet që janë aty në libër. Ky tekst për teatr na kërkon që ne të plotësojmë nga ato kërkesa pasi të kemi lexuar prallën e më poshtme. Pralla titullohet Tri fluturat. Mësuesja po ua lexon. Pranvera erdhi. Është stina kur fluturave u pëlqen të fluturojnë e të ndalen mbi lulet e rëmira. Flutura e bardh, flutura e kuqe dhe flutura e verdh ishin shoqe shumë të mira. Ato po luanin së bashku në diell, duke fluturuar nga njëra lule në tjetrën. Por, pas pak, dielli i bukur e i artë u errësua. Filloi të binte shi dhe tri fluturat po lagëshin. Atëherë shkuan tek një zambak i bardh dhe i thanë: "Zambak i bukur, hapi petalet që të mund të hym brenda dhe të mbrohemi prej shiut." Zambaku i u përgjigj: "Do t'i hap petalet vetëm për fluturën e bardh." Flutura e bardh ja ktheu: "Jo, jo. Nëse nuk pranon shoqet e mia, asu nuk do të vijë te ti." Ndërkohë që vazhdonte të binte shi, tri fluturat shkuan te një trëndafil i kuq dhe i than: "Trëndafil i kuq, hapi petalet që të mund të hym brenda dhe të mbrohemi prej shiut." Trëndafili u përgjigj: "Do t'i hap petalet vetëm për fluturën e kuqe." Flutura e kuqe ju kthye: "Jo, jo, nëse nuk pranon shoqet e mia, asu nuk do të vijë te ti." Pasi u larguan nga trëndafili i kuq, tri fluturat shkruan te një tulipan i verdh dhe i than: "Tulipan i bukur, hapi petalet që të mund të hym brenda dhe të mbrohemi prej shihut." Tulipani u përgjigj: "Do t'i hap petalet vetëm për fluturën e verdh." Flutura e verdh ja ktheu: "Jo, jo, nëse nuk pranon shoqet e mia, asu nuk do të vijë te ti." Për te i reve, dielli kishte parë se sa shoqit të mira ishin fluturat dhe se sa e donin njëra tjetrën. Atëherë, largoi me njëherë rënë dhe një ylber i bukur shëndriti në qiell. Fluturat rrahën krahët dhe nisën të fluturonin të lumtura sa në një fush në tjetrën, sa në një lule në tjetrën. Pra kjo ishte pralla, të cilën besoj se ju e dëgjuat me vëmendje. Njëkohësisht ju kuptuat që në këtë prallë janë tri personazhe shoqe me njëra tjetrën, të cilat nuk ndaheshin, pra flutura e bardh, flutura e verdh dhe flutura e kuqe. Njëkohësisht në lëndin ishin edhe tri lule sipas ngjyrave përkatëse të fluturave, të cilat pranonin vetëm fluturën me ngjyrën që ato kishin. Ushtrimi 1, i cili është në faqen 205 të tekstit, na thotë që ne duhet të plotësojmë tri skenat e para të aktit të parë të skenarit të më poshtëm me fjalët ndihmëse. Fjalët ndihmëse janë shoqet, për t'u strehuar, dielli i bukur, pranon, bën ftohtë, brenda, të pushoj, të kënaqemi, shumë e bukur, larg,
të gjejmë shiut e bardhë unë. Akti i parë, skena e parë. Fjalët e autorit janë dekor pranveror, me lule të lulëzuara, gjelbërim dhe me ndriçim të mirë që të lë të kuptosh se dielli shkëlqen. Tri aktor me kostume fluturash që vinë rrotull skenës me krah të hapur. Pra, në këtë dekor erdhën tri fluturat. Flutura e kuqe. E jani, se qenë ka kohë? Si do të aplëcojmë ne, si mendoni ju? Mund të themi që është kohë e bukur, pra do përpiqemi, pra është kohë shumë e bukur, do përpiqemi të vendosim fjalët ndihmëse që i kemi këtu lartë. Flutura e bardhë thotë, është pranverë dhe kush ndriçon? Dielli ndriçon. Flutura e verdh thot: Sa qejf. Do të kënaqemi duke luajtur. Pra mësuesja i ka plotësuar fjalit duke i vendosur ato në ngjyrë të gjelbër që ju ta keni më të lehtë për t'i dalluar. Vazhdojmë tek akti i parë, skena e dytë. Ullet ndriçimi që të krijohet ideja e vranësirës dhe varet një perde e hollë në të cilën janë vizatuar pikat e shiut. Flutura e verdhë. Bobo, u lagëm, bën ftoht dhe do të sëmuremi. Flutura e bardhë. Shtëpia është largë, më mirë të presim që të pushoj shiu. Flutura e kuqe. Duhet të gjejmë një vend të sigurt për t'u strehuar. Pra si që shihni, mësuesja i ka plotësuar fjalit mungesore. Kalojm tek akti i parë, skena e tretë. Ndriçimi është i ulur dhe është varur një perde holl në të cilën janë vizatuar pikat e shiut. Në mes të skenës qëndron një aktor me kostum që paraqet një zambak të bardh. Tri fluturat afrohen. Pra, si që vini re, përveç tri fluturave është shtuar edhe një personazh tjetër që është zambaku i bardh. Flutura e bardh. Zambaki bukur, hapi petalet që të mund të hyjmë brenda dhe të mbrohemi prej shiut. Zambaku i bardh. Do t'i hap petalet vetëm për ty, o flutur e bardh. Nuk mund t'i mbaje dhe shoqet e tua. Jo, nëse nuk pranon shoqit e mia, asu nuk do të vitë e ti. Pra, si që kuptoni, flutura e bardh nuk pranoj. Dhe tri fluturat largohen nga zambaku i bardh të mërzitura. Ushtrimi 2 në libër thot, shkruaj skenën e 4 të aktit të parë të këtij skenari. Pra, ndriçimi është ulur dhe është varur një perde holl, në të cilën janë vizatuar pikat e shiut, në mes të skenës qëndron një aktor me kostum që paraqet trëndafil të kuq. Tri fluturat i afrohen. Pra është e njëjta skenë si më parë, por në fund të lules së bardh, tani kemi trëndafilin e kuq. Siç mund ta shihni, autori i ka lënë vendet bosh dhe këtë skenar duhet ta përgatitim ne. Pra, ne do të shkruajmë cilat janë fjalët që flutura e kuqe i drejtohet trëndafilit, pra kërkesën që ajo i bën trëndafilit. Më pas, do të shkruajmë përgjigjen që i jep ai, pra ai pranon vetëm fluturën e kuqe. Dhe se si flutura e kuqe e kundërshton, pra nuk pranon që ajo të futet e vetme pa shoqet e saj. Ashtu pra si që kemi lexuar edhe tek teksti. Edhe në ushtrimin 3, do të vazhdojmë po me aktin e parë, me skenën e 5. Është e njëjta skenë, tani në vend të trëndafilit të kuq, është zëvendësuar me tulipanin e verdhë. Edhe këtu, paka shumë, fjalët janë të njëjta. Flutura e verdhë kërkon ndihmë te tulipani për të strehuar, që mos lagë në shi. Përgjigja
që i jep tulipani, pra ai kundërshton pasi nuk ka vend për shoqet e veta dhe fjala që flutura e verdh i thot tulipanit, pran ajo nuk pranon mënyrën e të strehuarit e vetme pa shoqet e saj. Pasi të keni përfunduar ushtrimin 3, tek 4 thot imagjinoni një fund tjetër për këtë prall. Shkruaj atë dhe më pas ktheje në tekst teatri si pas modelit të më poshtëm. Pra, akti i parë, skena e 6. Ndriçimi është ngritur ndërkohë dhe në sfond duket një ylber. Në mes të skenës qëndrojnë tri fluturat, pra është çasti kur dielli ka menduar për fluturat dhe kërkon t'i ndihmoj ato pasi ishin shoqe shumë të mira me njëra tjetrën. Flutura e verë thotë, me sa duket i vetmi që i dëgjoj lutjet tona, është dielli. Tri fluturat, faleminderit o diell! Largohen të gëzuara duke lodruar me krahët hapur. Pra, kjo është mbyllja që ka menduar autori. Ndërkohë, ju do të gjeni një mbyllje tjetër sipas imagjinatës tuaj. Pra, ato ndoshta nuk largohen. Ato ndoshta i shkojnë pran luleve të cilat nuk pranuan. Pra, unë nuk dua t'ju ngacmoj më tepër, atë do ta lë që ta shkruani ju sipas fantazisë tuaj. Mësuesja uron punë të mbarë dhe njëkohësisht të gjitha ushtrimet për përsëritje që mësuesja ju ka bërë në të tria lëndët, ju duhet punoni her pas here me qëllim që kur të vim në shtator, ne t'i ruajmë paksa të freskëta mësimet dhe mos i lëmë ato në harresë. Mësuesja ju uron punë të mbarë, njëkohësisht pushime të gëzuara dhe miru takofshim.